Strukturat hetimore të policisë së Lezhës dhe Mirditës në zbatim të detyrave të përcaktuar në kuadër të planit operacional mbarkombëtar të koduar Fijet i iniciuar nga Drejtoria Përgjithshme e Policisë së Shtetit si dhe me mbështetjen e inteligjencës informative për vendosjen e paautorizuar të disa kamerave në fshatrat e Lezhës dhe në Rrëshen me qëllim sigurimin e informacioneve në kundërshtim me ligjet në fuqi për qëllime kriminale apo për të monitoruar lëvizjet e policisë. Kanë organizuar punën për evidentimin dhe çmontimin e këtyre kamerave, identifikimin e pronarëve të tyre si dhe për dokumentimin e plot ligjor të qëllimit të përdorimit. Strukturat hetimore të komisariatit të policisë së Mirditës kanë çmontuar në rrugën Vaso Pasha dhe kanë sekuestruar 5 kamera të dyshuara të lidhura me celular të shtetasve të ndryshëm ende të pa identifikuar. Skuadra të posaçme hetimore me ekspertë të nivelit qendror dhe vendor vjojnë punën për identifikimin autorve dhe për dokumentimin e qëllimin e vendosjes së këtyre kamerave. Strukturat hetimore të komisariatit të policisë së Lezhës kanë çmontuar në fshatin Zejmen në Lezhë 4 kamera për vendosjen në tyre në kundërshtim me ligjin, ndërsa kanë filluar hetimet në prokurorinë e Lezhës për shtetasen me inicialet MP. Kamerat e sekuestruara ishin vendosur pa lejen përkatëse të organeve kompetente. Vendosja tyre është në kundërshtim me ligjin 9887 datës 10/3/2008 për mbrojtjen e të dhënave personale dhe përbën veprën penale ndërhyrje të padrejta në jetën private që parashikon nga neni 121 i kodit penal. Materialet proceduriale i referuan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor në Lezhë për veprimet të mëtejshme.